Përshëndetje miq, në recetën e ditës së sotme do përgatisim një tort. Bëhet shumë thjesht dhe shumë shpejt. Ktu kemi marrë 5 vezë, do ndajmë të bardha nga e verdha. E kjo bëhet ndarje që torta të dalin më e butë. Vazhdojmë të përzijmë të bardhat e vezës. Do i përzijmë të bardhat derisa të na krijohet një shkumë e qëndrueshme. Pasi vezët u bën një shkumë e qëndrueshme, do t'i shtojmë 10 lugë gjelle me sheqer. Shtojmë të kuqet e vezëve një nga një. Shtojmë 5 lugë gjelle me vaj. Një lugë gjelle do t'i shtoj me qumësht. Rasin elektrik dhe tani të punojmë me lugë. Fillojmë të shtojmë mielin, por më pare sitim. Do të shtojmë edhe mielin me lugë, që të keni mundësi dhe të shikoni. Këtu kam 300 gram miel. Përsa në lugë do të amasim. Hodhëm në fillim 10 lugë mjell, do t'i jedhim gati një lugë qaj me sot buke, një maj gishtash edhe kryp, dhe do t'a jedhim mjellin duke e situr, sepse keku bëhet edhe më i mirë. Do shtojmë edhe 5 lugë të tjera mjell. Dhe kjo 5, gati 15 lugë mjell nëse do matesh me lugë. Përzirjen do t'ja bëj me lugë. Gjatë kohës që përzijem kekun, gjithmonë jepet në një drejtim që mos të humbasin volumin. Rumin e kemi gati. Në një tavë të shpërndajmë gjithë masën e brumit. I kemi shtruar një letër kushine. Kemi përdorur tavën e furit të sopës që pjesa e keku të na dalin e hollë. Ata shpërndajmë në gjithë përfaqen e tavës. E fusim keku në furë. E poqëm pandispanjën për gati 30 minuta. E kemi gati, e lëmë të ftohet, ne në këtë kohë merremi me kremin. Në tas, edhim gati 50 ml krem pasticerie, pana. Do të arrajmë 5-6 minuta, derisa pana të vejë në formën e saj më të mirë.
Kur pana fillon të ngurtësohet pak, në këtë moment mund t'i shtojmë pak sheqer kushte doma të ëmbël. Unë do t'i shtoj pak sheqer pluhur. I shtojmë 3-4 lugë sheqer pluhur. Dhe e përzijmë. I shtojmë një bustin vanilje. Kur kremi filloj të ngri, në këtë moment, unë i shtoj 3 lugë gjelle me kos. E bëra këtë recet për një ndjekësen time që më kishë komentuar të torta, dhe gjithmonë sa herë që i shton kos, më mirë është edhe djatë Philadelphia, po për të pasur kosë më të lirë edhe me kosë bëhet tepër e mirë. Në këtë moment kremi jonë është gati. Është një kremi që ndrushëm që ruan edhe format. Fillojmë me ndërtimin e tortës. E largojmë nga tava t'i presim anët. Dhe do t'a ndajmë në dy pjesë të barabarta. Që torta të dalin e butë dhe e shishme, i bëjmë disa vrima me shkopin e shishje papit. Tu kemi shtrydhur portokale. Do ta rregjim me shuru portokalli. Dhe si për pjesës së pandispanjes, do shtrojmë një shtresë me krem. Vendosim pjesën e dytë sipër. E nivelojmë. Sërish e shpojmë. Vendosim shuru portokalli. Dhe sërish do t'i shtrojmë një shtresë me krem. E mbushim dhe me krem anët e tortës. Pasi e mbrodhëm gjithë sipërfaqen e tortës me krem, me këto që mblodhëm nga pandispanja, për të dukur pasticer të vërtet, i bëjmë thërime dhe do vendosim në anët e tortës. Vazhdojmë të veshim anët e tortës me thërimet e shkëputur nga torta. Pasi e rregulluam tortën, në kremin që na ka ngelur shtojmë 2 lugë gjelle me kakao dhe do ta përzijmë. E përzijmë njërë me dorë që mos të na ikin kakao dhe më pas me rasin elektrik.
largojmë rasin, në një qesë të pasticherie, qoftë edhe në një qesë të zakonshme, i bën një brim në fund dhe i vendos disa lule. Fillojmë të dekorojmë tortën. Pjesët e bardhaj i jedhim disa karamele me ngjyrë. Dhe këtu torta jonë përfundon. Është një tortë e bërë tërësisht në kushte shtëpie. Bëhet shumë thjesht, shumë shpejt dhe ka kosto të ulët. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.